Se pari besoj që çështja rreth reagimit kaq nervoz të Beogradit për votën në Këshillin e Evropës ka të bëj edhe me politikën e saj të brendshme, siç është e lidhur edhe me një reagim në politikën e saj të jashtme. Para së gjithash, Serbia edhe për hir të opinionit të vetë, po dëshiron të tregoj që ajo nuk ka ndryshuar, ajo po vazhdon me politikën e saj dhe se po i qëndron presionit të perëndimit, duke akuzuar njëkohësisht në menaracionin e vjetër që perëndimi është ai i cili po i ndron fjalët dhe nuk duhet t'i besohet. Në aspektin tjetër është një reagim paralajmërues ndaj rajonit, sidomos ndaj Molizi, ndoshta më pak Maqedonisë, por edhe më gjerë Greqisë për faktin që është një lloj preventive në mënyrë që të pamundsohet që njëri nga këto vendet, pesë vendet që nuk e kanë njohur Kosovën të reagojnë, ndonse siç e kemi parë Rumania dhe Cipro kanë qenë në anën e Serbisë. Për më tepër është e çuditshme që Hungaria, që është pjesë e EU-s, ka vendosur dhe njerë të dëshmoj se është afruar shumë afër Beogradit dhe në këtë votim ka mbajtur anën e Beogradit. Por është edhe aspekt i politikës së brendshme, sepse e tërë kjo nuk do duhi të ishte fare e çuditshme për Serbinë, marë parasysh faktin që ajo tashmë e ka pranuar marrëveshjen e Brukselit dhe në të taksativisht që ndronë në fakti që Serbia nuk do tjetë ajo e cila do të blokoj antarësimet e reja në të Kosovës. Por duhet thënë edhe këtë që për shembull në njërë nga reagimet e qeverisë Molizi thuhet që ka pasur edhe një lloj dakordimi ose një lloj komunikimi edhe me Beogradin dhe Beogradi s'ka kundërshtuar. Kemi parë një pjesë të madhe të subjekteve politike që mbahen si Prosperben Mazi që kanë reaguar duke thënë se kjo është një gënjeshtër, por edhe atje është një dimenzion i politikës së brendshme sepse dihet që me 19 qershor do të ketë zgjedhje parlamentare në Malzi. Por për t'u kthyer edhe një herë politikës reale. Duket se dyja palët, në fakt edhe Beogradi dhe Prishtina e kanë paraqitur çështjen e Këshillit të Evropës njëri duke i arritur së tepërmi rolin, ndërsa tjerët duke u përpjekur t'ia zvoglojnë. Të gjithë e dimë se si shkon proceduraliteti. Kjo ishte vetëm një, si thua, një bilet hyrëse për këtë organizat dhe bazuar dhe në përvojën e të tjerëve nga rajoni, së paku duhen 2, ndoshta 3 vite, si që ishte rasti me Kroacinë, që të keni antarësim të plotë në Këshillin e Evropës. Derisa të ndodhë kjo, duket që kjo ishte një lloj karote për Kosovën, marë parasysh se para kësa ishte një vendim për liberalizimin e vizave, u lejua që të mbohan në zhjithet në verin, donë se ato ishe një debakël, dhe të tëra këto janë ndoshta një piesë e karotës për Prishtinën e cila tani do të duhej para opinionit vetë të ishte më e qetë për të implementuar atë që është para parë me marveshën e orit dhe këtu gjithësi përfshijet asociacioni për komunat sërbe. Pra, ndoshtë është një karot jo shumë e kuqe për Kosovën, ndërsa Serbia mundohet në avazin e vjetër ta paraqes këtë faktin që ajo po qëndron ende në mos ndryshimin e politikës së saj. Nëse Serbia ka pranuar marrëveshjen e Brukselit, kjo fare nuk është e vërtetë.